Ndërkohë, ka dhe një tjetër fenomen, teksa ne shohim pra reformën në drejtësi, gjyqtarë të cilët përballen me vettingun, ata që humbin karrierën, bëjnë atë betejën e tyre. Nga ana tjetër, sot për shkak të Ilit ka kërkuar që shkarkohet gjyqtarja Sinë Emeri, e cila prej dy vitesh është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fakt ka qenë një ankesë bërë nga administrata e gjykatës apelit në kryeqytet drejtuar inspektorit të lartë të drejtësisë zoti Artur Metani me argumentin se mbahet një post peng pasi Evgjeni Sinë Emeri gëzon statusin e magjistratës, por nga ana tjetër prej dy vitesh nuk paraqitet në punë me asnjë argument, me asnjë justifikim, nuk i përgjigjet thirrjeve të gjykatës apelit për t'u paraqitur në punë dhe nga kjo ne kërkojmë që t'i jepni një zgjidhje. Inspektori i lartë i drejtësisë zoti Metani është drejtuar Këshillit Lartë Gjyqësor ku kërkon shkarkimin për shkelje të rënd të kodit të etikës dhe kodit punës të magjistratit. Seanca e parë në fakt e tre javëve më parë shtyr pasi ka kërkuar praninë e avokatit Evgjeni Sinë Emeri për të mbrojtur një drejtë që ai e pligji dhe nuk është paraqitur. Këtë ditën e sotme pritet të zhvillohet në mesditë seanca për të vendosur këllë gjë mbi fatin e gjyqtares. Kujtoj këtu ka qenë një gjyqtare e cila ka qenë në treshen e vendimit të rëndësishëm për vrasjet e 21 janarit, dosjes së ekzekutimit të protestuesve të pafajshëm në bulevardin dëshmor të Kombit. Aty është cilësuar vrasja e 21 janarit pak nga kjo treshe gjykuese, jo vetëm nga zonja Sinë Emeri, por nga gjyqtarja Gim Bendo dhe Ervin Metalla, si vrasje nga pakujdesia, duke lënë në fuqi vendime mjaft ulta si për Ndrea Prendin, ashtu edhe për Agim Lupon. Ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk paraqitet 2 vite në punë dhe pritet që këllë gjë sot ta shkarkojë dhe nëse do ta jap apo jo Këshilli i Lartë Gjyqësor këtë vendim për të pranuar apo refuzuar kërkesën e inspektorit të lartë të drejtësisë, ne do ta raportojmë njëherë sapo të jepet vendimi, por kjo është arsyeja pse kërkohet shkarkimi i një magjistrate siç është zonja Evgjeni Sinë Emeri. Ndërkohë sot është e premte Arsen, kemi patur dosje të bujshme, emra të njohur. Nuk e di nëse ka ndonjë sinjal, pra që edhe kjo fundjavë ndoshta të na sjellë në vëmendje çështjet e tjera të ndjeshme, abuzive, çështjet e prokurorisë publike, çfarë dim nga SPAK-u parë se raportojmë nga GjykoKoja. Aktualisht nuk është se ka një njoftim për një hetim të mbyllur apo për një operacion të nisur apo për një vendim gjykate i cili pritet të ekzekutohet. Ne jemi në interesim çdo moment dhe sapo të ketë tre më të fundit, edhe nëse mund të themi për dosjen e fundjavës apo për hetime që SPAK ka për zyrtar të cilët mund të kenë abuzuar me detyrën shkeljen e ligjit apo keq administrimin e parasë publike, do ta raportojmë, për aktualisht nuk ka një informacion se diçka po ndodh apo një hetim i rëndësishëm është drejt fundit. Faleminderit Arsen për këtë komunikim. Ne do të jemi gjithsesi vesh për të kuptuar diçka më shumë nëse vërtet e kanë pra të premten e tyre nga SPAK-u apo edhe për ditën e nesërme. Largohet kolegu Arsen Rusta.